Mirëmbrëma dhe mirë se vini në minutat e emisionit sportiv Adria Sport. Ka pak ditë që ka përfunduar kampionati kombëtar i voleybollit për femra, ku ka triumfuar në këtë kampionat skuadra e UMB Volley. Është për herë të parë fituese e këtij kampionati kjo skuadër, pasi ka humbur dhe disa finale të tjera. Në pjesën e dytë të këtij emisioni do të flasim për futbollin, ku në qendër të bisedës do të jetë fitoria e Teutës ndaj Skënderbeut, fitore e cila ka mbajtur gjallë shpresat e dursakëve për një bilet europiane. Për të folur rreth kampionatit shqiptar të voleybollit, si dhe për paraqitjen e Teutës në këtë kampionat, i ftuar në studio është trajneri i voleybollit të femrave Edmond Jazexhi. Atëherë Jazexhi, mirëmbrëma dhe të falenderoj që pranuat ftesën. Mirëmbrëma. Si do ta vlerësonit në përgjithësi zhvillimin e këtij kampionati? Ky kampionat në ndryshim me vitet e kaluara pati një rrisi, sepse në rast se vjet kampionati i voleybollit femrave u zhvillua me 10 ekipe, këtë vit u zhvillua me 2 kategori. Kategori e parë ose grupi A, ku merrnin pjesë 8 ekipe, dhe grupi B, pjesëmarrja e cilëve ishte me 6 ekipe. Nga grupi B, vendi i parë i grupit B fut në grupin A dhe e fundit e grupit A kalojnë në grupin B. Pra ka ndryshuar struktura në këtë kampionat. Po, në kampionatin e kaluar, cila ka qenë struktura? Struktura në vitet e kaluara ka qenë me 10 ekipe. E voleybollit femrave flas gjithmonë. Ka qenë me 10 ekipe dhe nuk ishte grup tjetër. Atëherë, ç'mund ta thoni për paraqitjen e Teutës në këtë kampionat? Pasi Teuta arriti edhe në 4 skuadrat më të mira, ku siç e dimë të gjithë, u mund nga Partizani në ndeshjet e play-offit. Ekipi i Teutës, kuptohet, çdo ekip në çdo fillim kampionati ka objektivat e veta. Objektivat e ekipit të Teutës për këtë vit ishte pjesëmarrja në 4 ekipet më të mira të grupit, të grupit A, ose në 4 ekipet finaliste të kampionatit. Sigurisht, objektivi nga ana ekipit të Teutës u realizua, sepse ne jo vetëm se dolëm në 4 ekipet më të mira të kampionatit shqiptar, por zumë dhe vendin e tretë në përfundim të dy fazave të kampionatit, para fillimit play-offit. Në bazë të formulës përcaktuar që para fillimit të kampionatit, do të ndeshesh në play-off skuadra e dytë me të tretën dhe para me të katërën, ku kjo formulë ju vuri përballë Partizanit. Realisht, keni fituar ndeshjen e parë në Tiranë, ndoshta një fitore e papritur do të thosha, dhe keni humbur ndeshjen e dytë në Durrës në një sfidë që ishit shumë pranë kësaj fitoreje. Ç'u mund të thoni për këtë paraqitje të skuadrës në ndeshjen përballë Partizanit? Po të krahasojmë të dy ekipet, ekipin e Teutës dhe të Partizanit, kuptohet në cilësitë individuale të sportistëve kishin më shumë vlera. Sepse ekipi i Partizanit përbohej nga Prenga, Xhixha, tre lojtare të huaja, dy malazeze dhe një ukrainase, dhe Xheka pasuese, një pasuese me vlera. Duke krahasuar me elementët e ekipit të Teutës, kuptohet, kishin më shumë vlera. Gjithsesi, ne shkum në Tiranë dhe kuptohet objektivi ishte fitoria, pavarësisht nga cilësit që kishte ekipi kundërshtar. Rivaliteti ishte shumë i fort, nga një disavantazh 0-2 për Partizanin, ekipi pati forcë dhe ktheu lojën në favorën e vetë 3-2. Mbas këtij takimi kuptohet ndeshja e dytë ishte në Durrës. Ne u mobilizuam për ta fitu këtë ndeshje, pavarësisht ju thash dhe i herë, ekipi Partizanit dhe i UMB-s Volley ishin dy ekipet më të përgatitur, më pretendent, më me lojtare cilësore, sepse në ndryshim nga ne ata ishin të dy me sponsorat, të dy ekipe me sponsorat fuqishëm. Në ndryshim nga ekipi jon, i cili sponsorizohet nga bashkia, sponsorizim kuptohet modest, ekip i cili është ekip i përgatitur nga ana jon, i ka marrë që mund të thosh që fëmijë, një ekip që
i ka dhënë tonin voleybollit femrave, u bë 5-6 vjet rresht, ka qenë gjithmonë pjesëmarrëse në 4 ekipet më të mira të Shqipërisë. Me gjithë oscilacionet, kuptohet largimet e lojtarëve, edhe ky vit që kaloi, e filluam me një bazë lojtarësh, kuptohet lojtarët tona dursake. Gjatë kampionatit pastaj pati oscilacion, një u largua në Angli, një Smalley e madh, Greta Smalley. U detyruan të bëjmë 2-3 lëvizje të vogla, morëm një lojtar nga Tirana, e cila kishte vite që kishte lënë sportin. Edhe një tjetër lojtare, Guza, e cila kishte lënë sportin për momentin, kishte 6-7 muaj. Gjithsesi, me gjithë këto oscilacione, ekipi në fazën e play-offit tregoi vlera. Ndeshja e dytë e kthimit në Durrës ishte megjithmend një ndeshje mjaft emocionuese, mjaft e fortë. Një ekip që u përplasëm dhëm-dhëm me ekipin e Partizanit. Na erdhi fitoria Hedera, me i këmë ishim finale, sepse seti final ishte rezultati 13-10 për ne. Kuptohet edhe meja 2-3 gabimet gjyqtarve, sepse nuk është puna, voleybolli është me 25 pikë seti, po kur vje puna ke seti final, një pikë është shumë domethënëse, peshon shumë, sepse ti e fitorin ose humjen ekipit. Do të themi se... Arritëm nga rezultati 13-10, ekipi nuk bëri asnjë pikë, ose mund të them që bëri 2 pikë, po u dhanë faula nga gjyqtarët, dhe ekipi kundërshtar bëri 5 pikë, fitoi dhe dolim finale. Po, është e vërtet që... Mund të them dhe këta, të dy ekipet që ishin finaliste, si Partizani, ashtu dhe UMBVL, ishin ekip që, të dy ekipet që me gjithmen ishin për ekipe finaliste. Pa varsisht, ju thash dhe i erë që ne ishim në i kanë finale. Për t'ju rifreskuar kujtesën, ne ju risjedhim edhe njerë në vëmëndje kronikën e pregatitur nga takimi Teuta Partizani. Ndjekim kronikën dhe rikëthejemi për sërinë e studio. Në takimin e dytë, gjysmë final të play-offit në volejbol për femra, zhvilluar në Palatin e Sportit Ramazan Jala, ekipet e Teutës dhe Partizanit kanë dhuruar spektakl duke entuziasmuar sportarësit e shumë të pranishëm në këtë sfidë. Vajzat dursake që ndronin më lartë psikologikisht, teksa kishin fituar takimin e parë në Tiran 3-2 dhe çdo fitore do të kalonte Teutë në finale. Teuta arrin të fitoj setin e parë 25-23. Në dy setet e tjera, është skuadra e Partizanit që luan më mirë, duke fituar setin e dytë 25-19 dhe të tretin 25-18. Teuta baraspeshon gjendjen e seteve, teksa falde mbështetjes e fuqishme të sportdashëve të saj, arrin të fitoj setin e katërt në shifrat 28-26. Për të përcaktuar fituesin e këtij takimi u desh seti final, i cili u përshkrua nga emocione të forta. Vajzat dursake ishin shumë pranë fitores së këtij seti, duke u dhequr deri në pikën e 13, por Partizani ka përmbysur gjithçka në pikët e fundit, duke e fituar këtë set në shifrat 15-13. Kjo ishte para dhe kronika që ju ofruam. Dhe rikthehemi përsëri në studio me trajnerin e Teutës Edmond Jazexhi. Atëherë kjo skuadër mund të bënte më shumë në këtë kampionat pasi kampionati ka disa ditë që ka përfunduar dhe tashmë jeni më i qetë. Ju thatë pak më parë që objektivi u arrit, pra katër skuadrat më të mira. A dhe u te këllu? Sepse, ju thash dhe herë, në kampionat ne arritëm të zemve në tretë, lam Tiranën, një ekip, edhe Tiranën një ekip me përbërë lojtare shumë të mira, ne arritëm që ta mundim fazën e dytë dhe dolëm në tretë. Tirana, mendonit se kishit grupë më të mirë se Teuta në raport me... Mendoj se po. Po ti marrish, ju thash dhe herë, me cilësit individuale të lojtarëve, kurse ekipi Teutës ka vlera në grup. Është një ekip në grup. Dhe ka luajtur vetëm me brumin e saj. Tregon vlera në grup. Është një ekip që ka një shërbim shumë të fortë edhe mbrojtje të fortë. Kuptohet që luajmë në blok, sepse elementet e voleybollit në lojën e rrjetës që luajmë. Sepse lojtarët e Teutës, sidomos lojtarët anësore janë 7 shkurtra dhe kanë dificite në blok dhe në sulm.
Çfarë do thoni për rivalitetin në këtë kampionat? Pasi përmendët dy skuadrat më të mira, UMB Volley, e cila u shpall dhe kampione Shqipërisë dhe Partizanin. Folëm për Teutën, do të flasim pak edhe më vonë, po skuadrat e tjera në ç'nivel ishin? Për hir të së vërtetës duhet të thonë që katër ekipet e para kuptohet kanë një farë diferencë. Jo shumë të madhe, sepse edhe ekipi Skënderbeut dhe i Vllaznis kanë përbërje të mirë lojtarësh dhe ka rivalitet kur ndeshësh gjatë kampionatit. Pastaj dy ekipet e fundit, Studenti dhe Minatori Rëshenit, kanë disnivel me ekipet, me gjashtë ekipet e tjera. Lidhur me çështjen e gjyqtarëve, pasi është folur jo pak për bojkotin e disa gjyqtarëve për çështje pagesash. Kuptohet që ju nuk keni lidhje direkte, por në cilësinë e gjykimeve, ç'mund të na thoni, a keni pasur rezerva për gjykimin në këtë kampionat? Unë personalisht, trajneri i Teutës, kam pas rezerva, sidomos në takime decizive dhe në pikë decizive, sepse ju thash dhe i erë, me gjithmen që seti është me 25 pik, dhe do të thush që dhaj pik gjyqtari, ke mundësi, mirë po, pikët, kur ka momente që japin me koshiencë, sepse një gjyqtar, kur gjykon në njërë pavullneqme, dhe je pikën në njërë pavullneqme, nuk ka nëjë problem. Po ka pas shumë momente, mendimi im, kuptohet, që kanë dhënë pik decizive për kundërshtarin. Ky bojkoti, kuptohet, pati dhe anë e vetë negative për zhvillimin e kampionatit, sepse, sidomos faze fundit, play-offi dhe fundi fazës dytë, vetëm dy gjyqtarë shifeshin gjithanë në përgjithë ndeshit, dhe fillum pasaj ndeshit u zhvilloheshin në ditë dhe oraret ndryshme, sepse nuk ishte gjyqtarë për... Për arsye financiare dhe unë nuk e di tash se kanë arsye të tjera, problemet e federatës, është e qartë. Sa i takon përsëri ndeshjes finale ku kampioni i Shqipërisë për të parë shpall UMB Volley, e drejtuar nga Asan Gurabardh, një trajner i mirënjohur në qytetin e Durrësit, pasi ka drejtuar dhe Teutën disa sezone më parë, duhet ta themi ka qenë një trajner i suksesshëm, jo vetëm tek Teuta, po në ato skuadra ku ka drejtuar. Si e lërsoni këtë finale? A fitoj skuadrë më e mirë? Por mendimin tim, fitoj skuadrë më e mirë, skuadrë cila në përbërë në vetë kishte pothuaj se pjesën elitën e volejbolit femrëve të Shqipërisë, ka një trajner shumë pasionant, unë e kam edhe mik, është shumë pasionant, shumë ja pasionuar në basketi sporti, ka një sponsor të fuqishëm, si Gafur Duda, i cili ka vite që jep kontributin e ti në mbarvajtën e volejbolit shqiptar, dikur ka pasat ekipën e Teutës, ka sponsorizu disa vite ku mbaj mend që ka dalë dhe 3 vjetë kampion, në sajt të kontributit që ka dhënë këj person. Rivalitetin ndërmjet dy ekipeve ishte i fort, pavarësisht, nga cilësit e lojtarve u zhvillu me 3 takime, takimin e parë fitoj Partizanin Tiran, me rezultatin 3-1, takimi dytë fitoj ekipi UMB-s dhe i treti i cili u zhvilluan Durrës, që e me të vërtet një takim shumë i fort, ku kuptohet se ti finali dhe kampionatin ekipit UMB Volley. Është bërë dhe një zhurmë do të thosha në lidhur me spostimin e ndeshjes nga Aslan Rusi në qytetin e Durrësit. Desha opinionin tuaj, që mund të thoni për këtë spostim? A ka ndikuar kjo lëvizje pra bërje e kësaj ndeshje në qytetin e Durrësit në rezultatin e takim? Me sa di, ndeshje u zhvillua në Durrës për një arsye, sepse pallati i sportit Aslan Rusi ishte promovuar një tjetër aktivitet kulturor. Ishte promovuar për një aktivitet tjetër. Gjithsesi, Pallati i Sportit, Ramazan Gjala i Durrësit, me gjithmend që është shumë i mirë se këto salat e tjera, dhe ndeshja e zhvillu shumë e bukur. Unë nuk e diku shpati opcione për... Kishte gjykime se ky transferimi ndeshjes nga Tirana në Durrës mund t'jetë bërë dhe me objeksionet caktuara për të ndihmuar njërën apo tjetën skuadër? Nuk besoni se... Nuk e kam të informacion, nuk di që të them. Pa. Atër kalojmë të një pyetje tjetër, lidhur me grupin e volejbolistëve që ju kishit në dispozicion këtë sezon. Keni marrë nga ekipet e të rejave,
apo jo, në mundësi të të ndihmës së një sponsori. Si u duket e ardhmja e voleybollit në qytetin tonë? Por irt a kemi element vërtet për tu përfaqësuar. Por irt vërtetës duhet të thonë që ekipi Zinxhire funksionojnë si ekipe, funksionojnë, mirë po nuk kanë nuk prodhojnë lojtare cilësore. Më shumë në këtë ekipe marrin pjesë çojnë prindrit fëmijët më shumë për të për fizikun e tyre sesa për të bërë sportiste. Dhe ka vite që ne nuk na vjen asnjë element nga ekipi i treve. Mendoj që atje duhet të jenë profesioniste, treje profesioniste, të cilat duhet lëvizin, të shohin element sepse shohim në përqytet ka vajza të gjata, vajza që mbase mund të kenë dëshirë për këtë sport që është sport elitar, një sport të cilat i bën mirë edhe fëmijëve që vinë aty, po edhe ekipit sepse duke qenë vajza cilësore ka momente që shohim ke parasysh të shohish trejet nga një herë të vjen zor me i pa, sepse nuk kanë ashta të lartësi, asnjë lloj talenti për të ardhur në ekipin e të rriturve. E ndjek e qartë për këtë. Po, është e vërtetë kjo që thoni ju, nëse ekipi i të rejave nuk ka elementin e duhur, është e vështirë pastaj për të baza mbështetëse për fajsuar në ekipin e parë. Baza mbështetëse për riprodhimin, për riciklimin, për është baza mbështetëse. Ç'u mund ta thoni për mbështetjen që ju ka dhënë klubi në vimësi, pasi ju keni disa vite që drejtoni skuadrën e Teutës. Ekipi i Teutës mbështetet financiarisht nga Bashkia e Durrësit, e cila kontributin e vet aq sa është, domethënë vlerë modeste që jep ekipit, ka qenë në mënyrë periodike mbi zhdon ekipit, kuptohet në formën e trajtimit ushqimor, janë pagesat, janë trajtimi ushqimor që merr ekipi. Me atë pak financë që kemi, ne kemi mbajtë ekipin deri në këtë moment. Deri në këtë moment një ekip që ju thash atë shpari ka dhënë vlera voleybollit shqiptar, ka qenë gjithmonë pjesëmarrëse në ekipet më të mira. Vjet fituam edhe kupën e federatës me këtë ekip. Mbas një lojë shumë bukur me mos gaboj me ekipin e Moldovës Volley, fituam 3-2. Dolëm finalen e kupës të Shqipërisë, mbas e eliminuam ekipin e UMB Volley me dy ekipe, me dy lojtare tuaj, dy lojtare ukrainase. Dhe në finale jemi rraf 3-2 nga ekipi i Tiranës. Në përbërje të cilës kanë qenë shumë lojtare që si vjet luajn me UMB Volleyin. Diskutojmë për një Teutë e cila vërtet pavarësisht paraqitjes dinjitoze do të thoshim që ka bërë në këtë kampionat, por Teuta i ka dhënë tonin prej vitesh kampionateve shqiptare. Nuk e di, ndoshta duket pak si herët, por projektet serioze kërkojnë dhe kohën e mjaftueshme. A keni ju ndonjë kontakt për apo ide që mund të bëhet realitet mbi afrimin e një sponsori për skuadrën e Teutës, kam parasysh sezonin e ardhshëm? A ka një projekt për këtë? Unë do të them që nga i bisedë që kam bërë me mjekun e mirënjohur Dursak, me Metroplini, i cili për disa vite sponsorizoi ekipin e Minatorit të Rrëshenit, ku doli 3 vjet kampion i Shqipërisë, në sajt mbështetjes kuptohet financiare të këtij njeriu, i cili ka shumë dëshirë dhe shumë i apasionuar mbas këtij sporti. Jo vetëm ke voleybolli femrave, po si vjet me sa di, domethënë ka sponsorizuar edhe ekipin e meshkujve të studentit. Ma i bisedë që kam bo, ju thash dhe i herë, a i ka dëshirë që këtë vit të afrohet këne, sepse ekipit e Utës ka nevoj për 2-3 lojtare, dhe për pak sponsorizim nga anë këti, dhe bojmë i protagonist vitin tjetër për të qenë edhe kampion të Shqipërisë, së çudi. Atër për të ardhur tek pyetja e fundit e kësaj bisede, sa kohë do të pushoj kjo skuadër dhe kur mendoni se do të rifilloni përgatitjet për sezonin e ardhshëm? Ky kampionat mbaroi më shpejt se kampionatet e viteve të kaluara, sepse ishte kampionat që zhvilluam me 8 ekipe, në ndryshim nga vitet e tjera që zgjasen më tepër.
Kështu që i bje një fazë gati 5-6 muaj pauzë, pa zhvillim ndeshjes. Ne besoj se të shi në maj, në fillim të majt, do filloj përgatitit. Kuptohet, këto janë përgatitje para prake, para fillimit të fazës përgatitore, që fillojmë nga mesi korrikut, nga fundi korrikut dhe fillimi gushtit. Më shumë do t'i verën si ekipeve, vajzave të që kanë të reja, sepse ka disa vajza nga shkolla mjeshtri sportive, cilët kam qefti afrojnë ekip, kanë bush moshën e ekipit të të rejave. Do të me thonë dhe këtë, që nga ekipi mjeshtrisë ka arë pjesë dërmuse e vajzave të ekipit. Dhe këshu shpresoj të fillë nga fillimi majt. A keni ndonjë projekcion, një ide të përgjithshme mbi përgatitjen e skuadrës nga pikpamja e elementit, duke pasur parasysh dhe mundësin e afrimit të një sponsori? Derisa ky sponsor të konfirmohet, ju vetë, si trajner i kësaj skuadre, a keni ndonjë ide ku mund të ndërhyni? Jo, thash dhe i erë, bërthama ekipit të UTS është baza, është këtu baza. Ne kemi nevoj për 2-3 sponsorizime. Pra 2-3 lojtare? 2-3 lojtare. Mendoni se ekipi plotësohet? Të plotësohet të mam. E ka bërthamën, duke që një ekip që mund të ishte dhe ekipi finalist, me këtë bazë, kuptohet me 2-3 blerit, ne mund të bëjmë ekip favorit, vitin tjetër. Atërë, këtu kemi ardhur në fund të bisedes. Unë, Zoti Jazegji, ju falenderoj që ishit në studio. Të ndëruar mi që kishim në studio trajnerin e volejbolit të femrave të TUT-s Edmond Jazegji, me cilin zhvilluam këtë bised. Pas një hapsire të shkurtër publicitare, do të rikthehemi sërish kur do të flasim për futbolin me dy të ftuarit e radhës, gazetarin Leonida Musaj dhe ish futbolistin e TUT-s Justin Bespalla. Hapsira publicitare dhe rikthehemi përsëri në studio.